Olha, cala a minha cola. Mete a pilha na pé. Big boy, sexy mama. Drama, tchau, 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 tchau. Olha ele, ele, copi, missa. Tchau, Samir, põe, rima, isa. Olha ele, ele, copi, missa. Tchau, Samir, põe, rima, isa. Sishtë me qita, ha? Apo, do një me dit ju ku jënë paret? Qysh ju këpësu une me ku jënë paret, ha? Apo, do një me dit? Ha? Apo, do një? Një, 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 një. O që e dhe për një? Që? Si djedi që përëndojnë. Ha? Ha? Ataj, vazhda? Të dashuroj, si që më ndurë. U me t'kare t'kove, në paga me t'koda. Magaba, të dashuroj, si që me ndurë, unë të të kare dhëma, e shkëfaris të polis në ta, të pavod. A përdeni me bubat? A përdeni kusha kë? Kush? Gena! Gena mërë. Të galali shbirt, të galali gjanë, të galali zëmër, o zash... Një mishteri, mishteri, mishteri. Më bëzë dorë, Izabet? Po, si jeni, a jeni mirë. Po, hajtë. Hej, që i mërë ti, më sëfëllë? Po ka trem, se profesori Gjavit Gjaviti, qka është kompozitor? Kompozitor Gjavit Gjaviti! Profesori? Gjavit Gjaviti! Ti këntar, ha? Po, këntar. Qëtësi. Ke bo kanga? Këm bo kanga, po, disha të bë një kanga bë juve. Kanga hit? Një hit të bë juve. Hit po, se na kanga shtë zvoj, na na unë kanga në bëjmë e digisht, të tigi, ligi, ligi, ligi. A hitin mi që e përdori, lang, lang, dhe qërë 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 mi bukuroshat në zancat, ha? Pak tas ka hite, ju ketë që apoknoni në shqiptarët, ketë për në mërë një neve, vetë klikimet ato në YouTube-ën këtu, qërë qërë, 500.000 klikime, 3 milion klikime, 2 milion klikime, 8 milion klikime, 11 milion klikime, mund është me zgjedhë. A, po të faqen, cëli? Cëli foto me zgjedhë? Hitin, a? Hitin, hajde, për hajt. Hajde, kani edhe, për hajt, falimin dirit, shumë, hajde, që që tash, hajde, që unë për përcjeli, për përcjeli, për të kullu, ullu, ullu, ati, mos keshë ati, shumë falimin e. E kena vashtru, a varda vajde. E kena vashtru, a varda vajde. E kena vashtru, a varda vajde. Hajde, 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 ora sibe, tu kruj pauza, hajde, hajde. Ta shë është ora serioze. Ta shë sifonia e pest. E bam, e Ashkalidovskit. Nije. Do, re, bi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. O, do, re, mi, fa, sol, la, sa, ma, re, ja, la, sol, fa, mi, re. Vedbak,